Gibraltari ka kritikuar ashpër policinë spanjolle pas dërgimit e ekspertëve për të inspektuar në ujrat e pretenduara të Britanisë. Guvernatori Sir Adrian Jones tha se aksioni i policisë përbënte një shkelje të rëndë të sovranitetit në Mbretërinë e Bashkuar mbi Gibraltarin. Ai tha se është e palejueshme dhe mbi të drejtat e peshkimit, pasojat e së cilës janë kontrole të rrepta kufitare dhe radhë të gjata makinash. Më herët tani luftarake britanike mbërritën në Gibraltar për një stërvitje që sipas Britanisë ishte parashikuar prej kohësh. Ndërkohë që Spanja mbërritjen e anijes në territorin i cili kontrollohet nga Britania e ka cilësuar si një provokim, Spanja ka pretendime territoriale në Gibraltar me 30.000 banor, i cili para 300 vitesh i është dhënë Britanisë në bazë të një traktati. Peshkatarët spanjoll nisën disa protesta kundër Britanisë së Madhe në afërsi të ujrave të Gibraltarit. Qeveria lokale spanjolle ka vendosur të ndërtojë 70 bloqe betoni në det, të cilat sipas peshkatarëve do të dëmtojnë ndjeshëm industrinë e peshkimit në zonë. Si një ndërpërgjigje, Madridi zyrtar ka vendosur aktualisht taksa të larta doganore për shtetasit e Gibraltarit, sa herë që ata hyjnë në Spanjë, duke provokuar kështu një përballje të ashpër verbale me Londrën. Një territor në sovranitetin britanik që në kohërat koloniale Gibraltari shtrihet në skajin jugor të gadishullit iberik dhe zotëron një rol kyç gjeografik, pasi kontrollon ngushticën nëpërmjet të cilës deti mesdhe komunikon me oqeanin Atlantik. Ndër dekada qeveria spanjolle gjithmonë ka kërkuar rikthimin e këtij territori të pushtuar, ndërsa nuk e njeh sovranitetin e Britanisë në Gibraltar.